Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Blogërja e njohur shqiptare Armina Mevlani ka festuar 30 vjetorin e saj të lindjes me një super fest që do ta mbajë mend gjatë. Ajo ka ftuar miqtë më special në festën ëndërrëdhësi dhe është veshur si një siren, duke shkëlqyer nga koka te këmbët. Sigurisht në rrjetet sociale mund të mungonin pamjen nga festa e paharrueshme e 30 vjetorit, mes muzikës, shkëlqimit të xhixave të fustaneve, pijeve të mira e miqve të çmuar. Më herët Armina ka realizuar një bisedë me ndjekësit e saj në rrjetet sociale, ku ka rrëfyer gjithçka, nga marrëdhënia me fëmijët e shkëlqenit tek raporti i saj me Sali Berishën. E pyetur si ka raportet me Sali Berishën dhe atakohet shpesh, Armina ka dhënë një përgjigje mjaft pozitive. I kemi shumë të mira, takojmë shumë shpesh dhe vlerësoj shumë për kulturën dhe dijet e tij, ka shkruar ajo. Armina është pyetur gjithashtu sa është e vështirë marrëdhënia me një partner i cili ka patur një martesë dhe fëmijë më parë. Në jetë asgjë nuk është në përalla, rëndësi ka që dashuria të jetë fort. Për sa kohë është ashtu, këto nuk quhen më probleme. Përkundrazi, unë fëmijët e partnerit i dua shumë, është përgjigjur ajo. Kujtojmë se disa ditë më parë ish-presidenti Sali Berisha dhe gjithë familja e tij u shpallën grata nga shëbat. Vendimin e DASH e bëri të ditur sekretari i shtetit përmes një deklarate në Twitter. Në lidhje me këtë reagoi më pas edhe Armina dhe shkak për këto u bë një mesazh i një ndjekësi. Më vjen keq për lajmet e fundit mbi familjen dhe të theme, sepse jam e sigurt që asnjë nuk ndihesh mirë, i ka shkruar dikush Arminës. Blogeria e ka cilësuar këtë vendim si politik, por shton se sa intereson vetëm shëndeti njerëzve të dashur dhe asgjë tjetër. Tashmë ka mësuar që për arsye politike çdo gjë mund të ndodhë, edhe pse vetë nuk jam pjesë e saj. Por që më intereson është vetëm shëndeti im dhe njerëzve të dashur. Për këtë lutem çdo natë pas periudhës së vështirë të koronës. Gjithçka tjetër rregullohet dhe kalon, shkruan Armina Mevlani.